Angel. Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër të kanalit të Dezit. Që këto ditë është kanali përshëndetje, përshëndetje. Kanali mami. Përshëndetje. U shikoj si kanali anë që ston agjë. Pra, sot të mendova të bëjmë një video ndryshe dhe sot kemi challenges. Loja është kështu, si është loja? Ti harrova në program. Unë harrova lojen. Harrova lojen. Atëherë, apo atëherë, gjithse cili nga ne kemi për të bërë disa sfida. Kemi shkruar disa sfida në telefon. Dhe, mam, ai që nuk i realizon sfida, ç'a bën? Humbet. Thjesht eliminohet direkt nga loja, do me thënë, a? Okej, ku ka luam ne tani këtu, kush në ndjek që nga Vera e di se për ç'a e ka fjallën. Ja, hoteli. Shko nësa makina ka. Po mu futët këtë sfidën, do futë e mbrënda. Pse ka ka që makina? Po, edhe mua më duket me i frikshëm se pëse ka makina. Më duket se ka e shkëtëm për parkingë. Mamo, hajde tjera. Ko t'ja fusim? Mam, e mban mën këtu që nga ka dala jo? Shko qik gjarë këtu. Nga tje kështë dala tje. Sa e frikshme. Eli, ja, këtu kështë e dalë, të këto. E kanë kyqër ta një derë, në nuk kanë qënë e hapur. E majmë dhe kanë kyqër. E kanë kyqër. Kanë qënë e hapur. Po? Thuaj ndjekësve, po pa diqka të quditshme ta një atë. Të na thonjë. Na thoni se... Se ne asë njerë nuk e shikojmë. Asë... Po. Ne asë në e ditë nuk e shikojmë. Edhe atërë që kanë ndodhur ato, që kishtë e par një ndjekëse disa hije të bardha, dhe i ka njësë më skrej rekord, se në nuk i kishim vëre. Vetëm nga ju ndjekëse të vëmre se që ashtë në të vërtetë. Pra, ne tani ku po shkojmë? Unë këtë s'kam kuptuar akoma. Asun s'kam kuptuar këtë shkojmë. Më shdi ku po shkojmë, në di që kemi për të bërë disa sfida, po ecim, po ecim, vetëm njërës që s'kemi. Vërtet pëse erdhëm te, këtej s'ka njërës. Këtej vetëm bojë lërja. Hecim, drejt. Ti ta kanë unë. Thjesht janë i ti hajtë. Po, do të marrë një krep. Po, ja, do marrë dhe mua diqka për të ngrëna, se jam një dhe nga. Okej, kush do e bëjt sfidën e parë? Unë, gurë letër gërshër. Gurë letër gërshër, po. Jo, gurë letër gërshër, se këshu nuk... Okej, ti duhet... Jo, jo, kush pështoni pari? Okej. Kush pështoni pari, fute në loja. Atëherë, një sekundë. Kush pështoni pari? Jo, kush pështoni pari? Kush pështoni pari, dhe sfiden e parë? Atëherë, këtu... Kush pështoni pari? Jo, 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 jemi gjithë kështu, vetëm Joana këshu. Joana, du da bëjt sfida. Kush pështoni pari, dhe sfiden e parë? Je kështu, jo, më që për bëndë. E bëri, në të sirën. Jo, da, nuk të dhe mirë lojën. A, nuk të dhe mirë lojën. Je, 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 nuk pranoj, nuk të dhe qëra. Jam të bukur, përshëton një pari, futet në lojën. Okej, sfidën e parë, po e bëj unë. Nuk të përshëton shumë i të bëj sfidën e parë. Sfidën e dytë, po, sfidën e parë, po e bëj unë. Seli, do të kështë, jo, se bëj. Sfidën e parë, sfidën e parë për dhe unë. Sfidën e dytë, se dua, se me që... Sfidën e dytë, sfidën e dytë. Po qëra është sfida e parë, qëra është sfida e ditë, pa mirë. Me që po e dritoj unë këtë kanal këto ditë, po e filloj unë. Po e në qëra është sfida e parë. Sfida e parë do e shikojnë pasaj. Sfidën e dytë. Sfidën e dytë. O, nga na fusni këtu. A, a ta bëjmë sfidën e dytë. Video në gabuar, jemi nisur për challenge, jo për video të frikshme, ku nuk thole këtej? Nuk është e frikshme. Këtej nga Lidl. Në Lidl. Êshtë mbyllur Lidl. E hapim ne. Po, po mund këtej dalim në qytet, apo jo? A kjo rrugë. Den. Atëherë, sfida e parë është. Sfida e parë e zhola unë. Dhe sfida e parë për mua është dalon një makinë dhe thuaj të të qoj diku. Okej, ora është nënde një qerek. Pa parë sfidat e tjera. Shpesh, shpesh, se erdi njeri! Dhe tani jemi... Ta them të si, ta qojmë se autostrat? Po. Po, beso se këtu është vëndi i caktuar. Duhet të ikim pak më poshtë, mirë do ishte në rrugicë, në fakt. E lishtuar një autë. Po, se këtu... Nuk... A, jo, të ndaloj? Të ndaloj? Të ndaloj, po. Jo, më kë e ka, e pas ka për shpejt. Jo. Ta dhe ikë gjashtë, ta dhe do me shënë të gjitho. Unë ashim ose duket kamera. Okej. Shpejt e lisë jam të ardhë. Duhet marrë dhe një person, jo t'jesh vetëm. Hajde, janë.
Eli është tuar pra, një makinë. Do ta bëj bashkë me Jani. Kjo sfit. Eli shpejt janë tuar makina. Eli pra ndalohe. Hajde të rrim largë. E di si është puna, ne duhet të rrim diku të fshehemi, mos të dukemi. Dukeni, fshehuni. Hajde mbrapa makinës. Eli. Ja, këta dy tani, do presin atje. Kora vin makina ndi. Po si s'vin makina ndi? Ma pëshikoj, po vjen një dhe një makin, po është super shpejt. Ja, bëri me drita me falu mos. Nuk putë ndale këtë gjitha, ose është... Po, nuk putë ndale këtë gjitha. Po, i më gjinu ndalo taksi. Po, e po fikse. Nuk ndalo njeri. Dikun që mund të shkojnë kështu që të ndesh. Është autostradë. Më mi të ndalojnë një rrugë që së saj që e. Unë i thash, në rrugica. Le, se kam, po shkojnë prapë për makina ta. Ja po vjen këtu, Jo ndalon këtu, më hapuni se ndalon këtu. Tani, e kaluaj. Që kisha ardhur vetëm për të nxjerr planat e backstage-it. Por tani sa më lajmëruan që kam dhe unë një sfidë. Dhe nuk e di cili numër jam, se këta kanë zgjedhur dhe numër zotri. O Jani, mos do të ishim në anën tjetër ne? Kaluan atë makina dhe as nuk ndalovi asnjëri. Edhe unë isha kështu si statuj kështu. Është vend i gabuar, duhet të them diçka. Atje ndalojn, po e jo ndalojn atje. Cili numër? Te stacioni autobusit. 3-shi. Ha? Na vle Mustafa Koja ti, vëz mund të bëj. Na rikëm na. Ça, numri jam un 3-shi. Foli, po ti je numri i vështirin. Agilos. Agilos do i bëj ditë. Do i bëj të parën. Jo, të parën është kështu të ndalosh makinën. Jo, të parën e di mami. E di un se është e para. E di? Po. Besu se do e bëj Agilo. Po do të Agilo çdo gjë e bën për ka të bëj për video, për sfida. Është e vërtet kjo. Edhe unë e shikoj. Shikon dhe i makinë të mirë e pas të ndaloj. Shikon, atë të tash, shikon. Idiotë! Nuk ndaloj ndot, jo. Ti ke të të kamë, shikon dhe i makinë të mirë e pas të ndaloj. Ti kalovi njerë. I thonë të jam i shikon dhe i makinë të mirë dhe ndalojnë. Nuk ndalojnë. Se ndalojnë. Grek jam. Ma të zdo ndalojnë. Asë unë zdo ndalojnë. Më duke të shikoj kamerën. Dhe ma në poshtë. Se nuk vazhdoni me një sfit tjetër dhe kapjus, kapja së një mësë të matisë. Okej, hajtë. Jo, jo, dhe rikutuve, dhe jabuj. Na, na, po kima, ti hajtë bëj këllë. Nuk dalej brata. Gjalli kujdesin se mos i rrëmbena, tha se na e thas me qeshur. Edhe ta me qëtë njëre për një. Në të një zhuan dhe. Në të një zhuan. Në të një zhuan. Në të një zhuan. Në të një zhuan. Okej, këtë fene dhe kajna të potizmo, karistume para poli. Karistume. Falenderojmë pa fund atë personi që që ndaloi dhe donte të merrte si ke vej. Ai nuk ndaloi në fakt, ai thjesht po lënte një djalë këtu. Edhe ne shkojmë direkt. Po ai nuk të shikoi këtë video, se ishte grek, kështu që faleminderit shumë gjithsesi, ishte njëri shumë i mirë. Dhe çfarë tha tani në fund? Sfidë dytë çës se i kemi mbrapa. Kujdesni me targën. Sfidë dytë çës se i kemi mbrapa. Që mos të duket targa, kështu që do kemi kujdes. Sfidë dytë çës. Sfidë dytë është për Desin dhe për Malmin dhe është. Jo, jo, t'lutem. Një do të lekë kërë. Pyet dikë, qëfar do haj për darë? Ja, do të pjesu në të të. Në shko si e të. Dela, please. O, dhe të për, kështë të për këta? Dezi. O, jo. Po të tre, unë kam të të vështirë. Jo, dhe dalë është makinë. Po jam.
Jo. E lare de. Hajde kët pysh. Des më të thjesht. Jo, hajde të ikim. Hajde të ikim. Jo, sfidat e tjera. Do duri të ma flusni ë. Des jo këtë na. Jo, jo. Ti ka jo. Ti më japin mua më të vështirën këto. Po mirë ti. Ti e meriton ta marrësh më të vështirën. Kjo des është e thjeshtë. Se po shkoj dy vajzat, kështu që po shkoj. Po shpej, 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 shpej. Këtë mam. Jo të gjithë. Jo të gjithë. Hajde bëjmë si kur bëjmë. X, Y. Hajde këtu. Hajde këtu ne. Hajde këtu ne. Këtu, këtu, këtu. Λοιπόν, γυρίζουμε ένα βίντεο YouTube και είναι ένα challenge που πρέπει να το κάνω οπωσδήποτε. Δεν ξέρω, ποιο είναι σε προετοιμαστή. Αλήθεια, κάτι θα φάτε τέλος πάντων. Εγώ το έκανα. Σουβλάκι, κάτι. Μπορεί, ναι. Μπορεί, οκ. Το έκανα, το έκανα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Congratulations! E bërë. Vajzat kanë që nuk din se çfarë do han për darkë, se nuk e kemi menduar akoma, gjithsesi shiko sa ndryshe janë këtu njerëzit këtu. Se në Shqipëri do guxoja normal ta bëj. Ne shikoni shtrenda dhe ikni. Do trembeshin. Më të vështirën kam the. Hajde, nuk të tër frik. Edhe të kërkojnë kanalin, ë? E di sa ankth kam un tani. Edhe un. Atë, un ulirova. Por çafo di këtë pa njohur. Una. Mirë. Thjesht, apo i është shumë e thjeshtë për ty. E bën Agile. Jo, jo. Po është me papaj. Jo, jo, Agile. Jo tani, jo këtu. Mund ta bëj kur të doj. Mund ta bësh kur të duash. Po mos i shkon tjetër direkt. Duaj të bëj diçka. Unë nuk di as greqisht mirë, e flas rrugën si shqiptar. Vërtet, vërtet s'kam ndër të jam. Po më tru, do hyjmë ne mirë. Papis, si kopë me pal në kamerë në koka. Si gënom mi, ai gënom mua. Ka zënë stresi djalin. Kjo është e thjeshtë, mund thashë mos të bëni. Ta bëj, ta bëj. Po bëje pra. Ta bëj më mirë ne. Jo, Agile. Ato të shme vështirë, kjo ka më të vështirë që ta di. Jo, më vështirë se ti afrosh tjetër kisha për çfarë? Jo, jo, jo. Jo, do të Agile, do të sulesh direkt, të thuash, mund të bëran sa galjaso, mund të përçafosh. Si do të bësh sa galjaso? Ufto. Uh, sa taka të bukura. Ne. Ta po vjen një ktera. Për t'ja fatë më... Që... Jo bëllë, një bëllë. Oki, për jemë në që gala, për e bëllë. Ella. Ja, kjo dhe... No, për të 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 Όχι, δεν χρειάζεται. Αγγέ. Βλέπεις αυτή τη φάτσα και λες όχι, είναι. Τι λατρόφι. Το σηκώ στο φτύρο, τι λες όχι. Agile. Po thash në fund tjetër. Ta kolor ishte shumë e thjeshtë. Ishte shumë e thjeshtë. Ishte thjeshtë. Çfarë të bëjmë? Nëse doni, më bëni edhe një më të vështirë. Gjejeni. Çfarë të thjeshtë? Shiko, vërtetën, Kela tha që ai tha jo, po i tha që lë. Po tash është për challenge, tha e mirë. O po do ta bësh prapë? Jo, jo, jo. Ishte e të lutem që të jetë më vërtet dhe bëj këtoj kësaj vajzë që po vjen. Po pra, po. Po me lënë me mora, të i sa shumë. Po, fiton 2 pikë për këte, si kur ke fituar 2 challenge. Jo, për zotin. Jo, për ra, për ra, për ra, për ra.
Të tjetër është për Akelën. Do me një të pa njohur në rrugë. Këtë e më të vështira. Po pra, kështë s'ma dhët mua këtë. Këtë e më të vështira. S'ma dhët mua këtë. Ok, që një shqitë të unë. Ta bej, do ta besh ti. Ta bej unë. Do ta bej Akelën. Jo, jo, pri. Jo, Eli. Είναι challenge απλά, μόνο να κερδίσεις το challenge. Τρανό, τέλει. Τι πότε ξέρω, Last Christmas. Εγώ ξέρω μόνο το Last Christmas. Ναι, δεν πειράζει, μην ας πες. Οκ, ένα, δύο, τρία. Last Christmas, I gave you... Έλα ρε. Δεν το ξέρω άλλο. But the very next day, to save me from tears, give me this combo expansion. Last Christmas, I gave you one. Ωραία, εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Εμπορά. Φάει τσάλε τσίτσα. Ξέρω. Ρεώ, και εγώ ξέρω την αναλύτη. Εδώ σύρω τσάτι κουί και μη δάλ μου νιτσόντορ. Τσέντορ. Νίσιε, Ιωάννα νίσιε. Σκόνε και τσάν δεν κρκώ τη σκαφάλα. Οκ. Τιο πάπι. Shkonë në një dyqan të kërko të skafalas. Shkonë në një dyqan të kërko të skafalas. Jo, e disu... E po dhëtë jeti qëta me... Të ta bëjnë këtë. Jo, s'ka. S'ka. Ku të shkosh? Ara të po... Ja, të po... Ara të po, vërtë në mdoste gati... Fërshqip. Dorean. Unë të mjefi të skafalas. Go, a gjenë e mere kamerën ti që të... Mere kamerën, shta filmos. Kushtë do për mua? Ta bëj Unë do, jo presi, do nga të mësërë. Po, ta gjelasu. Jani, hajde mbaje të se lasu nga. Që nuk pun nuk është punëtor dhe nuk mund të na japin ndonjë gjë. Ndonjë gjë falas, po pra. Po e bëri. Këtë gjë ti e bëre. Bravo, bëra. E bëri sfidën, bravo Kela. E bëri sfidën. Unë Jani për ti kam bër sfidën më të bukur. Atëherë, sfida Jani është. Sfida Jani. Ai që lejë këndon në mes të rrugës së të madhe. E daksi, në pëtaj në qajdu, jo, jo. Qajdi e follow. Këndon në mes të rrugës së të madhe. Unë këndon. Në rrugës e ti, në makinë. Këtu pra në mes të rrugës ja këtu. Këtu është mes i rrugës. Këtu dhe bësh. Po, pritë të bëjke angër kënjë. Hajtë. Këndon. E, su. Oj, shire. Më të madhe. E, unë. Qa të duash, vetëm këndon me të madhe. Pa me ligo i vikinë. Ajde, he, tani. Ajde, vazhdo. Ela, ne. Ela, ela. Vazhdo, tani, he. Kati alë, me t'i pisë. Nuk e di përmend sa një po dëgjon këton. Po ngre copyright. Nuk të zë copyrighti se do këndosh me zërin tënd që ke është. Do të bëni po me flakusës me mu. Kredut lak.
Me zëmë prek se jo me i gjak që vëllja me zëmër. Jo, me zëmër. Me zëmër. Këndo, jo me zëmër, o t'ja me t'a. O dhe të zëni po. O dhe o lëk shëtë të o e keme t'a bërë. Zdo këtë më të bërë. Nuk të gjohesh, nuk të gjohesh. Tu si gjohesh të këmua, jëmë ati. Mu e dëgjohet më shumë. Dëgjohet. Si të rohesh, kalko. Ta marim në sfidën e. O Eli, që ndimoj, o Eli, që ndimoj? Këllë e këto, e këto shqistë të shqimë një? Një pujnë. Hajt, një, dy, tre, vazhdojni. Përse në shikojnë e file. E, hajtë me një kile. Kile, kile. Tre. Kuna e pas të rruka, hile. Kile, bërdoj shile, bërdoj shile, bërdoj shile. Do këtë. Aftë të kësër ka litera. Hajt, një, dy, tre. Son të krejt veni, po mërë flak, ku shost me mu prejt, u nalë të të prejt, nërë të prejt, të jo. O t'jarë me zëmër, o t'jarë me mërë. Hajt, stop. Të bërë një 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 një. Pra ne imbaruam gjitha sfidat tona, e gjithë bërëm nga një sfidë, do më thënë. Asë njerë nuk mbeti e pas pa e bërë po, nuk e eliminua asë kush. Jo, të ka bëjmë edhe njerë. Jo, nuk kemi që të bëjmë më shumë. Nuk kemi që të bëjmë më shumë, Agile. Pra, kjo ishte video e sot me Angel, shpresoj t'ju këtë pëlqyer, mos harroni të na bëni një like, subscribe. Edhe më të mirin që thëmë unë a bukur, edhe... ding. Atë zilen, po, që zdo herë që ne postojmë video ju t'a shikoni të parët. Mos harroni të na ndiqni të gjithve ne këtu në Instagram. Ja, Agilo, se këti? Agilo të së kë. Dezi Angel, Elisiana.s, Rakela.s. Gjani, që lagu... Vis poshtë. Dhe Joana piktës. Ne bashkë shihemi në videon e radhës që është nesër. Pashim. Spojim. Pashim.